Shija e anës mundësohet nga Ciao Berto, Franke, Monini, Ponti, Riso Scotti dhe uji Tepelen. Shija e anës. Ne 2-3 shikues apo shkojmë? Po shkojmë. Po shkojmë për herë të fundit shikues, sepse është koha për pushime verore. Me ditë me ndalë kohën e me përfitu nga një moment, nga një shikim, nga një mendim, nga një prekje, nga një kënaqësi, nga një varg, nga një poezi. Në këtë rast kemi edhe të nderuarin Nezir Krakin. Ka 18 vite që jeton dhe vepron në Paris, atje ka 10 vite që është ligjërues profesor për në një prej universiteteve të Parisit me lëndën shkencat politike dhe jo rastisht para një viti e gjys ai do t'i bashkojë politikës kosovare. Ai ka ra pishman Neziri. Kur ta gatuar, ju lumë shënduar sepse gishtat keni mi hangër dhe zilja. Ne 2-3 shikues apo shkojmë? Po shkojmë. Po shkojmë për herë të fundit shikues, sepse është koha për pushime verore dhe me shijen e anës sot do t'jetë epizoda e fundit për këtë sezon. Mirëmëngjesi për gjithë juve shikues, po e nisim kështu emisionin, episodin më të ri nga emisioni më pozitiv në Kosovë, Shija e anës. Është epizodi i 21 për këtë sezon dhe mbi 150 epizode për këtë 40 shumë. Për 4 vite kemi realizuar shikues në Shijen e anës. Të ftuar të ndryshëm, të lloj-lloj lëmie, secili më pozitiv se tjetri, sepse tek Shija e anës shikues nuk zën vend të ftuarit të cilët nuk janë pozitiv nga natyra, sepse është emision që nis në orën 11 për të disponuar juve, kado që na ndiqni, ju falenderoj sinqerisht nga zemra diasporën për gjithë fjalët miradija, për fjalët pozitive, komentet në gjitha rrjetet tona sociale, sidomos në kanalin YouTube, në momentin kur në kanalin tonë në YouTube Shija e anës, dhe ja, po juftojnë këto momente që na e bëni subscribe, ju që nuk e keni bë, sa po përfundon emisioni, apo pa përfundu, vinë komente, komplimente, ndonjëherë edhe kritika, faleminderit edhe për kritikat, që shumë emisioni mirë, shumë mirë gatuve, shumë mirë i ftuari, pra ka komplimente për të gjithë. Edhe njëherë, faleminderit që jeni me Klan Kosovën dhe Shijen e anës shikues, do t'jetë një verë e bukur për ty që përna shë këto momente, ndoshta se ke nis vitin shumë mirë, por beso në vete që vera do t'jetë një periudhë fantastike. Pra, po ju dëshiroj pushime të bukura dhe po du me falendru me njëherë Tulipan Flower Shop, me këto trëndafil të kuq të mdhenj. I thash, po du trëndafile atë kuq sot se këmu vesh bardh. Faleminderit Jana Isufi për grimin, si gjithë një, Jana, si thash Jan, mos më lysh shumë rën. E kemi talente Jana, e gjeni në Instagram dhe Lestetik Prishtin nga Dashi Krasniqi. Para shumë orëve shikues janë fenirat flëkt, por janë ende shumë bukura. Po duken bukur? Besoj që po. Cakja je mirë? Po. Po, edhe Cakin e kemi mirë. A kemi shku në pushim stash ajo Caki? Ma vonë, se ka das ma Caki, do të fitu pare në ere shikues. Faleminderit Ciao Berto, shikues, krejt ju diaspora që do të vini në Prishtinë, do të vini në Kosovë, keni ble shtëpi, keni ble banes për hajri koft. Mos ndroni Ciao Berton, me njëherë shfrytëzojeni kodin prej 10% ulje duke e përdorur
tekstin shia anës, e janë këto, dhe keni ulje made in Kosova. Se di, ka me mungu kjo kuzhin, po besoj që sezonën ashme do të kemi një kuzhin tjetër ende më të mirë. Se gjithmonë, kur i ndroj kuzhinat, lidhem, jam lidhë dhe me këtë kuzhin shikues. Tepelen, ujë më i mirë shqiptar, faleminderit Argo Group që ka qenë me tepelenën, ka qenë me verën e kuqe, me sangrin dhe me santallin lëngun më të mirë italian me 100% fruta, pashtesa, sheqeri. Dhe e kemi mi telkon, e kemi mi grosin me produktet më të mira italiane, ku sot për ftuarin tim do të gatuaj një super recet. Por kë kam të ftuar, Gjithmonë thonë është me rëndësi me kë e një sezonën dhe me kë e mbyll sezonën. Është e vërtet. Por është e vërtet se dhe me kë vazhdon pastaj episodit, sepse gjithmonë jam mundu me projektet e mia televizive që të sjell vetëm njerëz të vlefshëm, njerëz të mirë, njerëz të cilët janë të suksesshëm në lëmin që ata bëjnë apo edhe ata që kontribuojnë për vendin e tyre. Në këtë rast kemi edhe të nderuarin Nezir Krakin. E kemi nga Klina, ka 18 vite që jeton dhe vepron në Paris, atje ka 10 vite që është ligjërues profesor për në një prej universiteteve të Parisit me lëndën shkencat politike, dhe jo rastisht para një viti e gjys, ai do t'i bashkojë politikës kosovare. Ai ka ra pishman Neziri, sepse e ka ndërprej atje ligjërimin në universitet për të marrë me çështjen e Kosovës. Çka do të politika për të, çka ka pajë në politikën e Kosovës? Unë para 8-9 viteve pa ta realizu një intervistë në Paris me të, dhe kam kënaqësinë që sot Nezir Krakin do ta ushqejmë fillimisht shikues. Thash çka po kisha, thash çka dushon, tha vdes për tradicionalen, por si përfundim shikues nuk më dha përgjigje, dhe thash t'ja bëj një sandviç me mish pule, do të jetë interesant ky sandviç, më shani recetën sepse gishta do t'i hane. Dhe kur e pyeta Nezirin shikues thash, a pëlqen pula? Ta tepër on. U kry thash, pul kemi me të bo. Ka unisa? Se di ka unisa. Po, apo shihni majtas, hajde të sakim majtas. Na ka ardhur një tavolina. Sepse episodin e kaluar e pam që na u pat shita, që Alberto shiten. Kështu që me prit, nga njëherë s'kemi dëshirë me prit shikues, edhe kemi qef, qëta për du. Shumë e bukur kjo edhe, po i shkon kjo vaze, me këto gipsofiliat, lullet e mia. Më pëlqej valla shikues. Hajt ulem njëre, po më shkon edhe me veshje. Mos ndroni kanalin, shkojmë në bllokun e parë të marketingut, sepse do të kthehemi për t'i gatuar Nezir Krakin, profesor e politikan. Super sandviçin me mishin e pulës. Marketing. Shikues, është momenti për gatimin e fundit për këtë sezon. S'kemi as risotto, s'kemi as pasta, por kemi një super sandviç me mish pule, gjanë si hamburger, por jo e kemi sandviç. Këtu afër meje ka marrë një brioche që do ta prejmë në mes dhe do ta skuqim në fërtere me pak gjallë. Afër meje kam një copë file pule, të cilën nuk do ta vrasim me çekan, do ta zhysim në miell vezë dhe në cornflakes që e kemi nga Misri, do ta kemi një pulë të krokante. Afër meje kam 2 super produkte, pa të cilat as se kam nis e as nuk po e mbylli sezonën. Kemi vajin ulliri ekstra të virgjër italian Monini, më të miri në treg, me të cilin do ta pjekim mishin e pulës, por do ta krijojmë në këtë enë të vogël edhe një salcë duke bashkangjitur vajin, pak balzamiko, nga ponti më e mira e trasha, do të vendosim lajm, do të vendosim mjall, do ta shihni, dhe farat piperit të kuq të djekst, sepse kur do të piqet pula, në fund do ta bëjmë pulën që të fizlloj. Pra, do ta zhysim te kjo salca e krijuar këtu. Tjetër çka kemi këtu? Kemi edhe trangullin, e kam prit të hollë. Do ta marrim tani këtu trangullin, do të vendosim trangujt freskët, jalapenos do të vendosim, Mexican super djekst,
do të vendosim edhe diçka tjetër, do t'i përzijem mirë, edhe uthullën e pontit, se pas na haru shikuesja, do ta marrim uthullën e mollës, e kemi këtu. Pastaj, kur skuqet buka, është pjek mishi, ta vendosim mishin. Ta vendosim pastaj jalapenos bashkë me trangujt. S'po flas. Dhe tani pa humbur kohë, menjëherë po fillojmë që ta realizojmë këtë super sandwich. Ishte, do t'i hamë. Ja pra, po fillojmë direkt me jalapenos, ja I kemi datë, trangullin, specin, super të djekst meksikan. Po e vendosim pra edhe trangujt këtu bashkë me jalapenos. Do t'jetë një recetë të interesante. Tani, do të marrim vajin e ullirit, monini, ja, do ta vendosim këtu. Tani, do të vendosim piper të zi, ja kështu, piper të zi. Do të shkojmë me pak kripdete, ja kështu. Vendosim pak hudër pluhur, ja kështu. Dhe nga ponti pak uthull molle. Dhe tani të gjithën do ta përzijem. Ja, të gjithën së bashku do ta përzijem mirë. Ja, kështu. Ja, kështu. Ja, se në më kanë gjithë. O zot çfarë arome po janë. Okej, kjo përfundoi. Tani do të krijojmë një salcë kremoze, ju thash do ta përdorim edhe vajin monini, edhe balzamikon, mjaltën, lajmin dhe farat e kuqe. Ja, direkt pa humbur kohë. Në këtë këtu do të vendosim, ja ta largojmë. Hajde, sa kja kemi fokus, do të shkojmë me vaj ulliri, ja kështu. Vendosim vajin e ullirit, duke e bashkuar balzamikon nga punti të trashën, ja kështu. Okej. Tani do ta prejmë gjys lajme, ja. Tani do ta marrim gjys lajme, ka një zash shtrydhen, ja kështu. Pak nga gjysa e lajme, besoj që mjafton, ja kështu. Do të shkojmë edhe këtu, do të shkojmë me hudrën pluhur, ja kështu. Tani do të shkojmë me pak mjalt. Dhe për ekstra shije, do të shkojmë me farat piperit të djekst, ja kështu të kuq. Dhe tani të tërën do ta përzijem mirë, ja kështu. Ti marrim pak erë, hajde Caki. Ma merë menje që është shumë e djekst. Okej, tani, është momente që, ja, ta prejmë bukën, e kemi këtu tash një copë buke të brioche. Ja, do ta marrim, do ta skuqim mirë me gjallë, do të punojmë me 2 fërtere shikues. Te kjo me vija këtu, që e kemi të skarës, do ta skuqim bukën, sepse dhe vija do duken bukur me gjallë, dërsa me vajin e ullirit, do ta pjekim copën e pulës. Por fillimisht, po shkojmë dhe po e marinojmë pulën. Ja, pra, këtu kemi një copë, është goxha e madhe, për I ftuari ka ardhur unt dhe ka më kënaq. Me njerë do ta zhysim tek mielli. Njëherë, fillimisht, ta zhysim te mielli. Tani do ta kalojmë te veza, ja, kështu. Ja, mirë. Dhe tani tek cornflakes, ja, wow, do t'jetë një super sandwich. Se na është shkri, edhe vajin monini e kemi të fërterja tjetër, ku do të punojmë pra me të dyjat. Me njëherë do ta marrim brioshën, ja kemi një briosh, dhe ja kështu. Ja kështu. Do ta vendosim këtu mirë. Ja u qotu pak të hajmë. Super brioshe. Do ta skuqim mirë në të dy anët, ja kështu.
Dhe përveç brioshit, ja, do ta vendosim edhe copën e pulës. Ja se na ron këto kompleksat I gjesim janë mirë. Ja, pra, do të shkojmë duke e kthyer mishin e pulës. Opa. Disa herë, ja. Okej. Mishi I pulës ka nisë më u pjek. Buka na është skuq, ja vetëm ta ndalin këto shporete. Ja kështu. Ja. O, zot sa ira mira. Ja, do të shkojmë fillimisht me këtë pjesë këtu do ta vendosim, sepse këtu në pjatë ta vendosim mishin dhe në fund, opa. Do ta mbyllim. Ja, po e largojmë kështu. Ja. Po e largojmë pak pulën. Sepse kemi vajin e ullirit dhe të gjithë e dinë që vaji I ullirit digjet shpejt. Pra duke marrë parasysh që copën e kemi më trash, ta majmë kështu. Ja. Dhe të shkojmë me ndihmën e një piruni. Ja kështu. Ja do të shkojmë me ndihmën e një piruni. Dhe ta mbajmë kështu. Që të na pishet mirë. Tani do të shkojmë duke e kthyer në anën tjetër. Ja, kështu. O, zot, shiku çfarë ere po vjen, a? Ja, edhe pulën e kemi gati. Dhe tani do ta bëjmë super sandviçin, sepse kroki me ziri sa s'na ka ardhur. Atëherë, e pat në fillim që krijova një super salcë aromatizuese, edhe mjaltën e kemi aty, e cila do t'jep ende më shumë shije kësaj pule. Ja, pulën e kemi teje të lëngshme. Hajde ca kjo afër, ta shohin shikuesit sa mirë na është pjek. Dhe e kemi shumë të lëngshme dhe I kemi këto kompleksa këto që t'japin ende shije. Ja, do ta vendosim këtu. Tani është momenti për këtë super salcë, që do ta derdhim tek pula. Ja, shiheni tani. Nuk kam koment. Ja. Do ta marrim pulën. Ja, fillimisht do të shkojmë me copën poshtë, ja kështu. Ja, do ta zhysim mirë të salca, ja kështu. Ja. Mirë. Ta vendosim këtu. Ja kështu. Do të shkojmë të vendosim pak kal salca, ja. Do të jetë një super sandviç. Tani do ta marrim copën numër 2, ja kështu. Një sekond. Ja, kështu, do ta vendosim. Ja, kemi shumë mish. Ta marrim lugën, ja, kështu. Vendosim edhe pak nga salca, që është super salcë. Dhe, tani, ti marrim këtë super tranguj, bashkë me jalapenos, ja, kështu. Që I kemi kriju më herët me salcën tjetër, o zot. Është fantastike, I kemi prej ekstra të holla, se për është qatë, ja. Ja, dhe pak. Dhe koha që ta mbyllim. Dhe sandviçin, wow, I kemi gati. Tani, do ta pastrojmë mirë të pjatë, ja kështu. Wow, ja pra, kjo është super sandviçi. Ja pra, kjo është super sandviçi. Shikus, s'kom hangër të sandviçi ma herët. S'di pse s'bona as për mu, as për Caki. Caki ka qenë, ku ki qenë sot Caki? Deçan, kana gjeq ka qenë. Asha ki hongër atje, tha mish jam I knaqë si hongër. Zha diçka, hajt. As për mu, as për Cakin, veç për kraken. Ju bëft mirë shikues, kur ta gatuani, ju lumë shënduar sepse gishtat një mi hongër, dhe? Zilja. Falë për kraken, krake mazdere, na erdhi profesori I nderuar, tashmë edhe politikani, ja? E keni pëlqy, e keni votu, e keni aty
çka pritet për vendin tonë Kosovë, do të kemi shumë çka të flasim me Nezir Krakin. Po e hapim ti. Qëtash më ndoga dhe kom gjetë emisionin më të përshtatshëm për mu, se dhe në shumë marakli. Edhe i kjerëve të vjetra, po dhe i bukës. Ama... Kështu që faleminderit shumë. I trashësh me altë të shia. A di pse? Se shpesh bëjmë makarona, orez makarona. As ka problemis. Mos ha shumë të problemis, kështu që ha shpesh edhe ka pak. Amo emisione politike në kalon edhe një që u krymë edhe politika. Pse brejhina politikës? Djali mirë, profesor, në mes të Parizit. Kom një farë talentin, mi shtu veti të lashe. Edhe si jam të nejtë mas mirë, është bujtojë që shtu hajtë për jashtë një vete dhe i tërë. Ama populli po do? Amo po, dhe më thonë edhe... Pse po do në populli? Edhe me du në popullin edhe i du njerëzit, edhe jam rrinë qatë fujnë, du për një familje që është ma të kontribute kontare për Kosovën e për qështë që na preokupojnë. Edhe... Kam shku që për 19 vjetë në Paris, mu formu, mu shkollu mirë, ma të mirë, të mundshme. Edhe në atë ide, pak në është ta që është idealiste, në stilin francez, me qeni dëbishëm për shoqni. Edhe me qeni dëbishëm për interesin kolektiv, interesin përgjithshëm. Je patriot, je atletar. Jemi taku virtualisht para 9 viteve. Kom pasi rubrikë shqiptarët në përvot. Jem mësoj isha qysh me gjiru e mini zgjirimet, ha? Ato kanë qenë ato nështë momentet e para të mirë mediat në Kosovë, që më kanë pa njerëzit. Atër sa kisha përfundu në studimet, edhe kam qenë në këtë punu, fjernis profesionalisht punës, edhe me dojë edhe për atëherë, që më kja batë mundësi, edhe për ta, që më eftu. Ama do të falenderova që ke gjetë kohë edhe ke arë, po e mbyllim sezonën bashkë, shumë është me rëndësi, me kë e hapë sezonën dhe me kë e mbyllim. Unë e kom kumën e marë, kështë që... S'ki mu harru tash. Po shpresoj edhe emisionit është i njohur tash, dhe ti e shumë i dashur për publikut. Shumë faleminderit. Bravo për kohën dhe që ja kushton njerëzve dhe vrejet që dhe ti do njerëzit. Po, fort të reja mu këto. Ende, se do një kom bo 16 vjetë. Kjo ka. Kështë që bravo, se dhe ti ke rezistu. Ti që më besnikisht aty, në ato që ka të flenë në shpirt dhe në ato që e donë për një hak, kështë që bravo. Se i metën sy që atje. Ka thonë që e donë tradicionalin shikus, për sot a kom bo një super sandwich, se di që shki me hangër të këto, me ta prej s'ko me prej. Kemi pullën, kemi cornflakesin, e kam kriju një salc me mjalt, me gjithë shka e kam zhyt, ta kom bo, kemi edhe jalapeno, si ke pikante. Po, pak se djekse. Më ki thonë që të pëlqen me ishi pullës. Absolutisht. Për që ki me hangër së pas pak. Jam shumë i thjeshtë, tradicionale. Qka ha njonik kur shkon të prende? Qatë pëlqen me ngjy, a mesh, o qa? Njonik dje kom hongër fli. Fli për një me kështu, me saq. Sa të sopa i hangër e kalzona drejten? Pa shanson. Nona jeme së mblen, pa e përfundu copën e parë, vjen e dyta, bën presion me hongër ma shumë. Ja, pa hongër 2 copat mija, po në 2-3 kanshat mija fli. Po kështu me stil, pet me pet. A, që ashtu kom qefet anë me qelë. Po, me qelë. Atë për qa foj, se halasi kom thonë, mirë më nxesi shikus. Mirë më nxesi. Mirë se na erdhe. Knatësi që jemi këto. Knatësi e ndarë. I ke gëzu shikusit që je këtu, kanë ardhë pytje, komente e komplimente për ty, do t'i lexojmë pas pak. Faleminderit shumë për pyetjet dhe për respektin, se cili që më djetë. Politikisht s'kemi nevoj me qenë dakord, po me u dashtë e me u respektu e kemi obligim. Do të shkojmë marketing shikues, më së ndrani kanalin, do t'a lëm Krakun me kërku marketingun me fjallë të tuja, unë po shkoj piloj dulse si kom lo ende. Këthim më së ndrani kanalin, se këthim shumë shpejt, edhe kemi që të fëllë. Atër shikus dashëm e të respektu. Do t'ishte ide shumë e keqen me ndru kanalin këtë moment, kështu që rrini aty ku jeni, në këto frekuenca, edhe këthejmë prapë me anën, me bisedat këndshme me siguri edhe dashamirë së përse cilin. Shimi mas pak. Mirëmëngjesi shikues, u kthyem nga bloku i marketingut, me njëherë një dhurat për Krakin, këtu e ke një 20% ullje nga qa Alberto, një nik, nështë anaj ka oqë në i fotele që ka dush, mi gëzu prendë rret. Faleminderit shumë. E ke pa afat, kur të duash. Faleminderit shumë, ka shumë gjasa më dash në i tavolin, po në bibliotekë.
A, pse jo, do ta bojnë kështu ta masin për qefe, e kemi made in Kosova. Faleminderit shumë, dhe bravo. Haj, tash. Produkte që ishin fantastike. Pa tjetër, qa o vertë, shikues. Shikues, e kemi këtu një sandviq 2 katë. Leziri lype, thik piru, sim pares, tash jo, valla. Kime hangër, qështu t'i qysh. Si njënik. Se njënik, hajde me bismillah. Anë të lumë shindur ty. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë e zoja shtëpisë. Hajde, ha pak djekës, të më thonë penis me jalapeno, shikues. Me qelë pak apetitin. Që unë përta bëjnë gati ujën, se, nesja tash. Ku që na pas ke bo më kështu? Po, ma e mirë, bofë mirë. Hajde. Që unë përta bëjnë gati. Ska livi, hajde, veç provoj, më rëndë si shia. I përhindu. Se nuk ka sënë tila në qytet? Ua, qëfar këmë ti mente, a me qëllim e bone? Jo, po qëllim. Ha? Po qëllim. A ma bën qefi, shikus. Jo, seriosisht, pse nuk ka? Se Prishtina është mushë dhe Kosova me restorane, me të mira janë kështu, interierit i kanë fantastike, vende që të mira, po në gjithat buka është këgja uniforme. Po ta bini piru dhe të pik, hajde se jemi në emision. Veç do është ta me ngusë shikus me shiqu se na fali, na u kam bu palos që shto me piru të vogël e nuk tik. i pritojnë e të lasheve me hungër, po. Se na u kam bu palos, ja edhe një uj. A përdor produkte shqip, këtu e kemi ujnë tepelen, ujnë më të mirë shqiptare, a e ke pa ambalazh asaj e bukër me ali pash tepelenën. Shikohet. Shumë dhe me thonë se bravo. Faleminderit. Bofës mirë. E ki pirunin, po i vogël, hajtë provoj me piru tash. Prej e dyqysh që ashtu. Hajde ca kjo afer të pjata, ta shojnë shikuesit. Dyqysh, me buk, prej e si në mes, qa ashtu diqka, hajtë prej. Dhe kjo buka e është super, ta kom bu për qefi me gjallë. A moti e ke të pru me, e ke lëshudore, me thonë ma mirë, ke shti shumë meshë, dhe me thonë... Sjellë të si ashtë, dhe kjo dëshmon që ti je dërë lirë, edhe kush vjen të ti mësafir, me avlej, ka shtë Knaqët. Bof mirë, paka ta dole, si në shpem. Ta presim shikus ta shioj tani me të vërtet, se parës nuk është që e shioj të tërën. Tu gabu me hongër në qytet. Po bra, në telefon tani jam bëllësin ta keshtu jo hongër. A qenë ka mirë, hera e parës që hajë më ndej e diskutojnë. Unë me bo kuzhinë kështë vetë nuk kam shumë njëri, po si klient, si hes, jam i kujdeshëm edhe i një kogja mirë shijet edhe tash më ka qitë puna e jeta më në... Qa është, pëseton Paris, bre, vendin e botës, për ushqimi, për gastronomi. Për vendet tjera, për Franca është nishe, tani për mu dysh është Italia, tani tjerat jem besa me hongër bok. Besa me hongër bok? Pak humor, se dhe në Balkan është shumë mirë. Unë se kom pregadit ma herët të sandviq, që po duket si hamburger, po është një sandviq me pur, tash ta bëj pak ma ndryshe. Të më thënë pasi është pjek pura, është zhyt me një salë që kom kriju vetë, këto. A e mirë? Se kemi me provu edhe na ma ndej. Dhe kjo amel e gjenë. Mjalta, bravo, edhe është pikante. Po, është kombinimi, të më kështu, në Francë për shambull, një në prej specialiteteve tipike franceze është magret de canard. Ishi patës, duhet me amel, në është një farë... Dak konfit, no? Edhe është kështu, e ka paka shumë një shien, sigur ti që pas kënë zjerë me këtë sos, të mi thu sartë, sos. Na falin shiku se sylla për na gjyra në telefon, syll nale. Ja ku më do telefonin sylle sigurimit, të shikus, ta është gjyram, a u kry, a mirë syll? A nale, bravo. Për Instagram shikur. Mos harro rolin që i regjisorë dhe të sotë. Hajtë edhe një arë ty ka flejkesh. Sylla ma e mirë shiku si kom shkru sot mesazh shkruva sylla e aty se gjirimi. Po tha, o me kësmet tha aty, e super, i thash,
Shkëm pas hyrjen këtu shikus. Do ta lëm me hangër në rehati krakun se pas ka problem. Jo. A din me gatu be krak? Të jo fort. Pa, nuk ka gjatë bazik. Sa me thona? Nuk des unë. Po. Diçka di. Jo komplikime, për shembull kur është pyetje me përdorur një 10 enë, 3-4 fertere, 2-3 tenxhere kështu ja tani friksona. Okej. Ma thjesht, për jetës studentore, më dhe kamet. Sa ma thjesht, edhe me gatu dhe me hongër. Boft mirë. Faleminderit shumë. Natësi që e kemi këtu shikus, së pas ka shku mendja mi bo pat, po hajtë se pat kam bollën pare zotja, që pull, na konsumojmë pullën shumë. Shumë. Kemi me folë shumë me ty, nuk të zgjasim me kuzhinë, këtu kam një dhurat për ty, nga produktet më të mira italiane, prej Mitelkos e Migrosit. Më the që e dyta është Italia, sa i përket, këtu i ke produktet më të mira, edhe shpresoj që e bon na i gatim ose që ja mamit atë një unik, i përshëndesim prindërit e tu, që sa herë vjen Kosovë ti, fillimisht ndalon tek familja jote. Absolutisht. Edhe ata i kam kështu për maraka, frymëzim edhe jam shumë i gëzuar që këtë vit e gjys me politikë të marrë këtu, më ka rënë me kalu shumë shpesh. Dhe sa po i kryj punë të Prishtinë, me njerë këthejnë e një nikë. Faleminderit shumë. S'ka përse. Faleminderit shumë. Ty të bof mirë, s'po shkoj me marketing shikus, pa e pa kështu edhe njëherë ty e shiju krakën e të alem vetë pastaj në kamerë. Ja, me shiju edhe pula po do kështë taze, mishit. Taze, valla, ta kom pjek ka dal-dali, kështu që... Tender, tendre, në gjishtë. Hajde dhe njëre? Tendre. Hajde dhe njëre, hajde, që sa ke bëjki? Tendre. I but. I but. I langëshëm se në temperaturë, dal nga dal, ta kom pjek për Po të gjishtë në 3-4 sinonime që tojnë but, edhe për mish duhet tendre. Shumë që mu ka duke e fështirë frangjisja. Në që nanë që se di, qa me bo? Shnash? Ti shku me mësu se je... Me sjellje, me punë, me ide, je franceze në parforme. O, qa ki thonë, largë jam, po haj, faleminderit, nuk nash të ma plëcu, dëshirën të ma bo shikus. Po shkojmë prapë me marketing. Qa po i thu shikusve, ditë e djelë, a me bo këtë sendviç se i kon friksu, po ju vendosni ma pak pull, edhe e hani ma kollaj. Po. Të njëjtin sendviç, ja vjen me, se di që ka i kerati që e ke marrë. Që hajtë marrë këtë trangullin këtë të përvën. Ja vjen absolutisht me provu, ata që kanë dëshirë, talent, që nuk e friksohen. Me këtu ka me këto? Nuk e friksohen kuzhinës. Normalisht, ona ka për mësafirin që i ka ardhë prej Parisit e prej Unikut. E ka lëshu dorë ma shumë, e ka shti mish ma shumë e kështu. Po absolutisht, ti veqa ke tregu recetën edhe formulën që shkja. Duke e gatu e kam pa, ta e vërtet. Kështu që ma mërmenja që nuk është ndoshta edhe shumë komplikim me riprodu këtë që e ke bo ti. Shumë e letë. Edhe shëndetshme. Ata që kanë bo, sidomos shëndetshëm se ka ardhur momenti që me sa kemi mundësi me bo kujdes me ato që i hanë, me ato që i hanë fëmija, me ato që i hanë shpejt. Edhe në qytet ka njësë me bo kujdes restoranet dhe vendet ku hanë në publik kështu. Me hungër sa ma shnetshëm, me faqë që kemi tokën këgja pjellore, kemi në shambull patligjonat, trangë. Pjellore, po i kemi lon tokën? Po i kemi lon pak batal, po jënë të rikëthy. Inshallah. Jënë të rikëthy njerëzit e tokave, të punu, jënë kryu dhe fermë. Kus kemi angër domate ma pashje? E tash, nështë njerëz të inshallah s'mushen shërë, po më ndoj me ndërhyta natyra, se na kemi mundësi të me i pas produktet e mira, bio, pa në intervenim diçka. Kështu që, kush mundet me ja dal me kopju anën à l'identik, që të në francez, ka të njëjtë, provojeni edhe keni munda te për të knaqët. Marketing, mos ndrani kanalin sepse ka shumë pyetje për ti. Po, shini mas pak, se duhet me hongër, të këtë muni, të këtë mish, s'po e do pa hongër. Pim shikues ujë sa më shumë. Gjithmonë pi ujë shumë. Nuk e di Neziri a pen ujë shumë? A pen ujë shumë? Po. A? Shumë ujë, pak edhe pije me gaz, Coca-Cola në herë, po
Uj ma shumë duhet, ashtu shikues. Afër me e kemi edhe langun Santal, 100% pa shtesa sheqeri, e kemi made in Italy. Te Italia të pëlqen, produkte italiane të dhash. Absolutisht. Tash edhe langun e kemi italian, e kemi mollën, ta kam përgjithë sot mollën, sepse tjerat mu kanë harxhu shikues, kështu që të fundit për këtë sezon. Edhe moll pi. Çdo mëngjes pi langun. Hajde, gëzuar për lart. Hajde, jo që pa afro. Hajde sa. Gëzuar. Mirë se na ke ardhur në zë. Mirë gjeta, faleminderit shumë. Shikues. O, sa e mirë, ta bëft mirë. Kur han, krypshë, ma ta lyp trupe dhe sheqerin. Na këtë kemi sheqerin natyral. Shikuaj, se kam thënë krejt e fillim në intro, kam kënaqësinë që sot kemi të ftuar një njeri si Nezir Kraki. Jo për shkak të anës së politikës me partinë ku është, por sepse kemi një adëtar, një njeri shumë i dashur, shumë punëtor, ka 19 vite që jeton në Paris, ligjërues për shkencat politike, shikues në qytetin e bukur. Kryeqendra e botës, Parizi, ti ke shumë fat Nezir? Po, unë fakt para se me studiu shkenca politike, kam studiu letërsi franceze. Unë kam një background letrar, jam fort i lidhur me Francën. Ka shumë kujtohet shkruajshë diku në Facebook shumë. Po, edhe domethënë jam fort, mos më thoni i dashurum kështu në Parisin e Francën. Jam për më tepër i lidhur edhe një shumë mirë kulturën franceze, jam konsumues i madh i kulturës franceze, i letërsisë, artit, filmit. Është qytet romantik. Edhe Parisi normalisht që është i pa kopjueshëm, është i njëhershëm çdo aspekt. Edhe prej fillimit kur kam shku, kam jetu në ato lagjet tipike pariziene, normalisht kushtet studentore të atyne viteve. Edhe më ka interesu gati çdo rrugë në Paris, është interesant me ditë historinë, rruga ku banoj shohën si student, e ka për shembull emrin e njëjtë për 1635-s. Emri i njëjtë i rrugës. Edhe rrugës ata i thënë rrugë, ha? Rue, s'ma da në francisht, në po qatë? Po, Rue de Bellechasse, rruga që shkon të Musée d'Orsay, të muzeu i Orsay. Okej, ka ndryshu Franca. Çka është diçka që ti e veçon që thuk këto ma buni Franca? Franca, unë me humor e them në disa raste që Franca më ka zbut pak, më ka rafinu ndoshta pak, më ka... Po, Franca, në aspektin intelektual të formimit, të studimeve, Franca për dallim prej sistemit anglosakson, për shembull, Gjermanisë, Anglisë, Amerikës, Franca i mëson njerëzit, në Francë merr diplomë të shkollës dhe të fakultetit, po e merr edhe një diplomë që është diploma e jetës. Franca të mëson me jetu, para se me të mësu me punu. Edhe unë jap shumë rëndësi kësaj, ndoshta edhe pak edhe i prekun prej letërsisë, backgroundit letrar që kam edhe asaj pak vizionit idealist pak njerëzve të botës. Duhet me qenë pak ndrimtar, me qenë pak idealist që me synu ma të mirën, edhe nëse duket e pa arritshme në moment, po duhet me synu ma të mirën, me pas ëndra më të mëdhaja. E Franca ka këtë, francezë si popull njihen ku janë ndoshta disa raste pak pesimist, pak si, po janë tipa kështu që rrinë janë ftoft. E rinë anglisht, të në thojnë, sorry, I don't speak English, anglisht foli. Rinë me ndushëm. Rinë me ndushëm. Kanë qëtë me qenë umërne, po me gjuhën, po. Ka debat për gjithë shka. Janë popull i politizum, i vëdishëm. Ama jo në okull, pra na e vëtë qëto? Nuk janë disa erë, po janë ftoft. Nuk janë edhe të ftoft. Si janë se italianë, që italianë... Ja, italianë janë shumë atë hapë, janë mesvetarë, po. Të lutën. Franca është mesi, është kufiri i asaj që quhet kultura polikronike edhe monokronike në menaxhment ndërkulturor. Franca është kufiri, domethënë ne që jemi mesvetar, jemi njerëz të hapun, italiani kur vjen të honën në punë, kallëzon krejt kolegëve që shka ka bon weekend, po e vetë kërkush, që ashtu jemi dhe na. Francezi heziton pak, Gjermani edhe ma shumë heziton. Ata sa më lëri, s'kallëzojnë kur gjohë. Por në 10 vjetë me ta nuk e dinë as ku janë, a ku jetojnë, atë në është kulturore kjo. Interesant s'ka zbarë, palo? Jo. Interesant, je me fat, i ke genetikën e. Mu vujtjet më kanë majtë në formë. Kanë majtë në formë. Kanë arë shumë pyetje dhe komente komplimente nga publiku. Të thash, ke një dashni shumë të madhe nga publiku. Faleminderit shumë. Ti vetë je shumë pozitiv. Faleminderit shumë. Edhe shikus Neziri e ka ndalë atje ligjërimet vetëm që të mirët me politikën.
Po. Këto që të kontribuojnë në vendin tonë, por para se dalin të pyetjet e publikut e krejt, me qenë se ndoshta e ke zbulu më herët, por dikush nuk e din që punon në këto momente, që ti edhe shkruan dhe je i lidhur me letërsi, do ta lexosh diçka në këto momente. Do ta kërkojmë telefon tash. Po, na me lexosh kënaqësi. diçka. Diçka që kam shkruar? Patjetër. Me kënaqësi. Hajde. Atëherë që thash që kam ndiku backgroundi studime letërsi franceze dhe jam i prekun prej asaj që Franca e përfaqëson, si meny kulturore tepër e pasur. Dhe normalisht që para disa vite kam shkruar poezi të ndryshme, por njëna prej tyne kështu në 2017 në pas na shkru, ka qenë kështu me titull Me ditë. E shkru me ngëgnisht. Me ditë me ndalë kohën e me përfitu nga një moment, nga një shikim, nga një mendim, nga një prekje, nga një kënaqësi, nga një varg, nga një poezi. Me ditë veten me harru, e tjetrin dert me pas. Në shikim, në mendim, në prekje, në kënaqësi, në varg, në poezi. Do me thënë, me ditë me dashtë. Çfarë nëziri ka qenë ato momente? I dashurum shumë? Apo i lëndum? Jo, në fakt, normalisht që duhet, dikush që shkruan, njerëz që shkruajnë, duhet me u prek personalisht nga ngjarjet, që me qenë i inspiruar, i frymëzuar. Po nuk është të thonë, unë jam adhurues i madh i Victor Hugo's, edhe ai ka qenë shkrimtar, poet, politikan, deputet, edhe ka qenë tepër kështu krijues, ka qenë masiv, ka shkruar shumë, ka qenë shumë i zotin në shkrim, shkrimet e tij, letrat e tij dashnisë, qysh 19 vjeçar janë tekste të pa arritshme sot për gjeneratat. Kanë inspiruar domethënë. Po, edhe domethënë kanë përkthy shumë letra të Victor Hugo's, ose fjalime politike në disa raste, edhe normalisht që ti e merr si një ide, të inspiron tani, ta kujton ndoshta një rast që ti, po kjo është më shumë e përgjithshme, nuk është ndoshta shumë personale. Me ditë si këshill, mendoj, me ditë me ndal kohën, është me izolu një moment që metet në kujtesë. Se jeta është përditshmëri, rutinë. Me shku në punë, me qu fëmijë në shkollë, me hongër me pi, me dalë me shok. Kjo është normalja. Ka pak raste për një ditë normale që të kujtohen mas 10 viteve, se ka qenë rutinë. E tash ideja këtu që ide letrare prej shekuj që trajtuar. Patjetër. Ideja është që është ma rritë në këtë jetën e super dinamike që me gjithë një moment me izolu. Edhe qatë moment me bënd të hishëm. Çfarë do qoftë, sikur ky momenti tash që po e përjetojmë, me veçu. Edhe ky printohet memoria afat gjatë. Edhe mbetet jashtë kohës. Se në vici që e hangë, o majke. Mos filozofojmë shumë me saba. S'ka lidhje, shikus të knaqen me ty. Ka nërë pyetje, komente e komplimente nga publiku. Do t'i lexojmë? Me kënaqësi. Hajde. Perfekt djalë, perfekt politikan, e simpatizoj. E vetë që dëshiroj suksese në vazhdim. Faleminderit shumë. Vlerësoj edhe e kam kështu parim gjithëve që më shkruajnë shumë njerëz, më u kthy mesazhe. Çfarë pyethu për masasaj kamerën, rrap? Çfarë drejtë ki me publikun një? Çfarë pyethu? Po, faleminderit shumë për mesazhet dhe respektin që e tregoni në mënyra të ndryshme ndaj meje. Unë kam marrë ashtu siç kam qenë. Njeri i ndërtuar vet, i shkolluar vet, pa bursa, pa financime, i shkuar në Paris vet. Edhe ashtu vazhdoj me qenë, i thjesht, i qasshëm. Krejt ju që më shkruni edhe që më qëni mesazhe, çfarë do lloj forme, një moment unë e kthej mesazhin. Nëse vënohet pak, nuk duhet më me të hatri, se krejtve një mesazh unë ja u kthej, ose me zon, ose me shkrim. Faleminderit shumë. Cila është një gjë që shqiptarët e Kosovës e bëjnë shumë mirë, por nuk e vlerësojnë? Që bëjmë na këtu mirë dhe nuk e vlerësojmë, s'ja dim. Po, flia. S'ja dim. Po, çka nuk vlerësojmë? Për me hungë. S'ka lidhje. Çka do të thotë? Mundesh me numërua edhe 3. Po, çka është diçka që na e bëjmë shumë mirë, po nuk ja dim vlerën. A ke pa kanë erë diçka që ka shumë vlerë e kemi afër vetëm momentin kur e humbim? Qa hupa, e se kisha ditë. Apo është vonë? Unë mendoj që na këtu, për shembull, mbledhit familjare,
ahingje të ndryshme kështu. Mendoj që i bëjmë kogja mirë, edhe ftojmë njerëz shumë. Ka momente shumë interesante për ato që folëm më herët, poezia, ka momente interesante njerëz, edhe më duket që në disa raste krejt ajo kohë, krejt ato shpenzohen dyqysh pa e përjetu qysh duhet atë moment. Ndodhin 3-4 orë event që është shumë simpatik, po njerëz nuk mishrohen me rastin. Për shembull, nëse je si në restoran, je përballë një pjatë të mirë, duhet me jap rëndësi pjatës, se në restoran je përgjatë pjatë ndoshta. Edhe me i kushtu rëndësi, nëse shkon një dasë. Po çka kemi na diçka që e kemi dhe se vlerësojmë? Që e kemi? Po, nuk ja dim vlerën. Ja dim vlerën, po ndoshta shumë nuk ja dim. Qartë që ndoshta mbas komentit tënd dikush ka mu vëdisu dhe ka më thonë po valla mire pas ka. Tash me i pak, për mëndoj, nëse më lejon ti me i pak ka politika, po jo kështu partijake. Hem ty veçin e shkurt se... Po ne duhet me u krenu ma shumë edhe mos me hezitu me i përmend për shembull figura që i kemi historike, të historisë moderne, familjet që kanë kontribu shumë për Kosovën, figurat historike, jo me i përdor për ndasi, po me i përdor për krenari. Se gjithë popujt e kanë hiperbolizu pak, edhe francezët e kanë Charlemagne, Karlin e Madh, Mesjetës, edhe ata kanë kënë kreshnike, me një shpat i preu 12 vetë, do një pak të egzagerume ato, është normale. Edhe këtu në Kosovë kam vrejt që jemi kogja disa, ka njerë që thëtë, po Skënderbeu s'ka qenë bashkështu, s'ka qenë kështu, Nëna Tereza ashtu, ose figura tjera. Nuk duhet edhe na me u pajtu me faktin që një aspekt pak i romantizuar i figurave historike, klasike ose moderne, është okej, krejt popujt e kanë. Shembull, na duhet veç me fillu me uni krenar, pa e tepru, me ato që ka përfaqësojmë, se kemi kalu 20 shekuj, 20 sa shekuj, pa qenë kur entitet i përbashkët, as politik, as shoqëror, pa pas kur të njëjtin pushtues, edhe jemi prap këtu. Më thonë, është kogja befasi kjo, ka shumë popull që janë zhdu gjatë rrugtimit historik, ne jemi këtu. Ka shansa që dhe na zhdukeme? Ja, që na ti shku, ha? Ja, nuk besoj, po ne duhet me ndoshta, po e them shpesh ta shkove të fundit që këtu nuk duhet me hek dorë njerëz prej marrës. Duhet njerëz me majt një farë, që me thjesht suket quhet marrë, me të ardhë marrë. O shumë e mirë kjo. Popujt shumë zhvillun nuk e kanë marrën se raportet ndër njerëzore atje rregullon me ligj. Këtu te na unë jam i thar megjithatë asaj që nëse unë të jap fjalën për diçka, nuk kemi nevojë për formalitete juridike. Se mu vjen marrë mos me dalë fjalë. Knatësi me dëgju. Edhe këto janë të vlefshme shumë normalisht për një shoqëni që është pak si të e lyp veten, si filozofi. Dhe ne jemi pak sa dalim prej luftës, jemi të ndërtu shtet, edhe jemi filozofikisht të e lyp vetën dikon. E tash nuk bën me hup rrugën, se mos me gjetë vetën është shumë keq. Unë jam punë edhe u knaqë aty të dëgju. Faleminderit. Do atë hapë shtë u knaqën ditë e djetë. Faleminderit. Taman si poezi po flet, po këndon kur po flet. Faleminderit shumë. Vlerësoj që e këtu. Cili është mashtrimi më i madh që ushitet të rinjave sot? Këtu. Hajtë se kam u bo mirë. Mashtrimi nuk ka... Po krejt kongën e njëjtë, krejt valën e njëjtë, që tash po jam neutrale. Krejt valën e njëjtë. Duhet me bo të pamundërën, kush do qoftë politikani, media, gjithkon, duhet se cili aty ku është. Me bo të pamundërën që me shku për te asaj që është e nevojshme. Për shembull, nëse qëto dy gota, nëse unë muj me la veç nëse mu dikush ma kërkon me la një gotë, unë potencialisht muj me la dyat. Duhet se cili, se jemi vonë si shtetë, si shoqëni, se cili me bo ma shumë se ajo që i lypet. Në çdo fushë, që me tepru pak, me dalë për tej, edhe tani me shku ma shpejt gjanat. Njerëz të ri këto rinia, o shumë dinamike, janë shumë gjendshëm, janë shumë zot, flasin gjuhë të huaja, janë kogja autodidakt. Jemi mësuna, për shkak unë pjesë
shkollës, fillim shkollës mesme Noda kemi bo në atëherë, në vitin e parë në atë ku pra luftës, kom kryq me një fletore në gjep. Sa interesant. Edhe kemi pas, unë se kom ditë për shembull pse kom mësu, nuk ka pas në i tardhme dukshme në horizont. Ama je histori e suksesit, qysh vendose me shku në Paris? Qysh besove në atë, e the ma herët, duke bisedu që as burs nuk e fitu. Jo. Qysh në nxitje? Unë kom dash gjithmonë me... I kom japë rëndësi shumë shkollës prej fillimit, prej ditës parë. Edhe jam rritë, kom pas fatin me pas babën profesor gjuhës të letërsi Shqipe, edhe jam rritë për libra, më kanë interesu gjithmonë librat, poezit, shumë i vogël kom recitu në Kon Kreshnike për Haxhi Zejken, elegji për Luiq Gorakuqin, për Bajram Curin, Ma këthejme mrapa, i kemi haru këto emra, onë e zërë. Edhe, dhe më thonë, mu më ka interesu shumë gjithmonë leximi shkolla. Normalisht që unë pata destinu në fillim me u bo mjek, në shkollët mesme të mjekësisë në Gjakovë. Kom qenë, tani do dhe lufta u ndala i proces, unë në Zvicër një vit atje në shkollë mësova një farë bazë koqa solide të frëngjishtës, kur u ktheva këtu, thash okej, po e ndryq sistemin edhe hina më studiu frëngjisht gjuhë dhe letërsi franceze këtu në Prishtinë, edhe kam punu gjatë asaj kohe me ushtrin franceze, këforin franceze këtu në Dragodan. Edhe u lidha kështu kogja intimisht me Francën, me kulturën franceze, e tani jem konë shumë jem punë, sigur tash që e lash punën e rahatin më arthu, Sa interesant. edhe atëherë kam lënë punën e rahatin. Edhe kalon shikus një rrugë shumë të mirë atje, se mendonin që këtu fiton shumë, po është larg asaj që ka fitim. Edhe i lash krejt të në atë kohë dhe shkova në Paris. Unë e qova, konkurova për një bursë në atë kohë në 2007, u seleksionova deri në fund s'më dha bursa. Sa keq. Edhe unë i qova dokumentat me gjithat në Paris, u pranova. Këtu s'ta dha bursën, atje u pranove. U pranova në universitet, po. E këtu s'tu dha bursën, Kosova Jo. t'i kove. Ironia, vesha. E tani unë shkova, vendosa me shku vetë. Me t'njofshëm, qa me bu? Edhe shkova vetë, pak me vënesë, më dash me mësu shumë atë vitin e parë, me kalu provimet me vënesë. Bravo. Tani kom punu 5 vitet e parë atje kom punu në teatr, në Paris. Teatrin Teatr National de Chaillot, që është ai platoja madhe, ku shihet kulla poshtë, ku bën njerëz foto turista. Po dhe? Ai pallati madh. Edhe vikendeve kom punu aty. Qa ki punu kishit bileta? Kom qenë të hyrja, i thojnë hyrja e personelit edhe e aktorëve, si recepcion, që jep qelësat e lëzh, e dhomave, kur vinë aktorët para shfaqjes, me undru, me jap qelësat, me i prit, edhe me jap qelë derën. Ani edhe eksperiencë shumë e bukur. Shumë e bukur. Prestije pozitive, kom pa me 10 shfaqje aty, vallëzime. Ke fitu edhe një kulturë tjetër, a? Absolutisht. Krejt aktorët e famshëm, krejt skenën francezë ose edhe evropiane, kom pas fatin me i pa kështu, me ndru fjalë me ta. Sa mirë. Edhe krejt këto janë kultura, janë në fakt momente që të mësojnë me kuptu tjetrin. Janë përvoja që të mësojnë me dekodu nevojën e tjetrit, edhe me u përshtat njerëzve kudo që të qetë puna. Normalisht që Parisi, studimet atje më kanë, unë kam shku me synimin që me shku sa ma nalt, që mos me arritja me më tepru mu edhe me u shërby tani tjerve. Se ti mundesh me unal dhe një farë nivel, me thonë, ura, tova dhe s'po merna me kërkën. Po në zgudzoj me qenë ashtu. Si e i bom të qashtu? Si jam i bom që ashtu? Erdhët ashtu në politikë. Shkojme të fundit. A me ndoni se universitetet tona po i përgatisin studentet për jetën reale? Po, kushtimisht do shta. Unë e thash në fillim që Franca, shkollimi në Francë, i mëson njerëzit me jetu. Më thonë ti hik keq pak, po që ajo është jeta për një be. Unë studentëve ju them, unë gjdo herë, 20 minutat e parë të ligjeratave të mija në Paris, ja kushtoj temave që s'kan lidhje me ligjeraten. Okej. Unë i pyes studentët çfarë filmi kanë pa, atë çfarë pasione kanë, me fol gjana që janë. Unë s'është e fushës time ndoshta, po një flas qysh me u sill në intervistë pune për shembull. Qysh me qenë, okej, në jetën reale mas studimit. Studimet është vetëm një farë faze e përkohshme, jeta e vërtet fillon mas studimeve. E vërtet.
E këtu në Kosovë, normalisht që njerëzit janë studime, po megjithatë janë të prekun çdo aspekt për jetës, për ditëshmërisë, se Kosova e vogël, tu s'kemi kampuset mëdha ku jetojnë. Do të ligjeroja në Kosovë, Prishtinë? Ke pas ftesa? Po, jo s'kam pas ftesa, kam pasur si i ftum 1-2 herë. Po do të ligjeroja? Po. S'monesh me lëshu të Parizin, po. Ndoshta honoror? Nuk i dihet jetës edhe të ardhmes, po me kënaqësi, po mendoj unë si mëdhanjën e kam kështu si kur jem mësues nuk është zanat, është thirrje. Duhet me ditë me pranu me harru veten edhe me qenë shërbim tjerëve. Sikur mjeku, sikur janë disa që janë profesione, janë thirrje, ti s'mundesh me pas synim me bo mësues me fitu para shumë. Synimi i mësuesit është me i formu njerëzit, jo me fitu. Dije. Me shpërnda dijen edhe me përgadit njerëz të vetëdijshëm për shoqëni. Se njerëz të vetëdijshëm edhe të zotë, të kënaqur me veten e të realizuar, e përbajnë një shoqëni që është korrekte. E a i vjen kjo se ti e fund politik për unë pasuru? Jo, jam fund politik si mësues. Jam fund politik me mësu ndoshta me qenë qatrolin edhe shpesh edhe në debate politike përsëris që edhe njerëz të kanë vrejt. Unë kur shkoj edhe kur flas për politikë, për tema politikës, dogna pak mësues, dogna pak profesor se e kam shumë rëndësi me i sqaru gjana të thelb, edhe me qenë sa ma i dobishëm në sqarim, sa ma i thjesht. Nisi a lexoja o ka një poezinë, është ta më fillojnë me ndryshu edhe ata. Që pa ta shku një emision, unë lexova i poezinë herë, atë poemën e famshme të Victor Hugo, Demain de l'aube, nesër që kam përkthy atë vetë një përkthim kështu gegnisht, nesër natje ose nesër sa qel dita, edhe aty kishte shumë të ftumë. E kur lexova në poezinë, asnjëri prej të ftumëve nuk ja vari fort veshin poezisë. Ishte pak zhgënjyse, po ishte një moment pak i çuditshëm, po megjithatë duhet me insistu. Duhet me insistu, duhet me hek dot. Në fakt ka qenë një farë realiteti shumë lara, po ato që thash më herët, jemi tu e lyp veten, jemi secili është nisni në drejtim. Çfarë? Me kap diçka, po mendoj mos me harxhu kohën kot, se jemi vonë shumë aspekte, duhet me kuptu njerëzit që doin me arrit, që doin me bo diçka si biznes, si privat, si kështu. Po megjithatë, tash shteti ka për detyrë, na që jemi tash të marrë politike, kemi për detyrë me vendos kuadrin, sigur ti këtu që duhet kuadër, kur filmohen momentet, duhet kuadri normativ edhe vleror me u vendosë, me u mbrojt prej shtetit. Tani njerëzit normalisht që votojnë, zgjedhin sipas dëshirës tyre, po secili njeri që angazhohet politikisht e ka për obligim që me botë mundshme jetesen sa më të mirë, edhe çdo ditë me e përmirësu. Përndryshe, s'ka arsye me ekzistu, as shteti, as institucionet. Patjetër, shikues, përishës apo jeni dëgju, jemi këtu me Nezir Krokun, i cili është profesor ligjërues në një nga universiteteve të Parisit. Çu quhet universiteti? Universiteti është Université Paris-Est. I Parisit. Edhe tash që nga... tash për na merret me politikë, qenieve të gjysë Kosovë, kam votu, ke fitu prapë për hajër. Faleminderit shumë. Kjo tregon që ti po punon dhe vota shumë e shajt. Unë i kam faleminderit krejt atyre që më respektojnë e më kanë votu. Unë mendoj që e gjej mënyrën, do ta gjej mënyrën m'ja u kthy në ato që thash, duke i shërbyer interesit përgjithshëm edhe përmirësimit përgjithshëm të jetës secilit. Se individualisht është zë me një përgjigj nevojave, po kolektivisht me i përmirësu ligjet, me i përmirësu rrethanat, që njerëzit kur dalin prej shtëpisë me unë të sigurt, nëse dojnë me mri dikon pikën B, me mri shpejt, me kohë, nëse kanë nevojë për një shërbim, me marrë shërbimin, nëse një raport privat, kontrat, punë, me qenë sigurt, me unë rahat si punëtor, rahat si në rrugë, si pasagjer, gjithmonë. Kur të arrin atë nivel, atëherë quhet që shteti është konsolidu, është normal. Inshallah. Kur qytetari quhet me gjë, edhe s'ka brenda tjetër përveç obligimeve që i ka të veta. A më unë menoj që është një rrugë e gatë për me mrish këto, na jetojmë këto, s'po du me hi anej, se ngelim shumë. Nuk kemi shumë larkë si Kosovë. Unë edhe ata që po na shohin jemi shumë të nis kogja mirë, kemi ndërtu të baza kogja interesant. Ka punë, po punon, të e vërtet. Prezenca ndërkombëtare na ka ndihmuar atëherë. Patjetër. Edhe jemi sistemu marr, dhe një ndërtu të gjana kogja marr. Edhe jemi si popull
respektojmë rregullin. Për shembull, nëse nesër në Kosovë del një ligj sikur trafiku, që ligji është shumë i rreptë, kodi rrugor. I rrap, po prap. Po megjithatë njerëzit kanë, mendoj, jemi ma pranues. Ne si shqiptarë të Kosovës jemi ma okay me rregullin. Edhe bëhemi pjesë pa pritur shumë, pjesë një farë ideje. Se jemi mësu me u bashku rreth ideve që na duhet gjithve. Qysh në kohën para luftës atëherë, ku kemi qenë rrethana ka tjera. Edhe fakti që na ka shpëtuar, na ka ndihmuar ka qenë që kemi ra dakord atëherë me pas projektin e njëjtë, synimin e njëjtë, edhe me identifiku pengesën e njëjtë, që ka qenë Serbia këtu në Kosovë, me hipa ka politika. Na ndojnë minuta, kemi shumë pak minuta, kam më rëdhënë disa pyetje. Edhe sa më shkurt, jeton në Paris, e një shumë mirë politikën pariziene, franceze. Çka do të me vjedh nga politika franceze? Na duhet me marë prej politikës franceze, që realisht edhe atje pak skena politike ka ndryshu viteve të fundit dhe nuk kemi mo Victor Hugo në parlament në Paris. Po, megjithatë, na duhet me i kopju francezë ose gjermanët ose evropianët në ato që quhet përgjegjësi, llogaridhënie, pa ta kërku dikush. Kur je person publik, me mandat publik ose me i angazhuar si funksionar i shtetit, ti duhesh me qenë i vetëdijshëm, që duhet me qenë model, shembull, edhe ti duhesh me pas non-stop të aktivizum një farë sensori, që llogaridhënia për çdo veprim duhet me qenë dhe ajo kushti sine qua non, pa cili nuk bën. Na mundemi i kopju evropian, nuk jena sa ta për mu lavdru shumë viteve të fundit, po megjithatë, pasi po dojmë me shku në Evropë dhe me u bo si ta dhe me u përshtat, skena politika që është politikani, po mendoj, nuk e ka bashkollaj me u bo, me thonë krejt shqip kështu, politika. Me u bo prall, dhe pa prites. Ka raste, po duhet me gjithat me pas një farë ndalese. Ekziston atje, goxha shumë. Se sistemi nuk të falë, po nëjë votuesi nuk voton, dhe partia nuk pështon. Së mundet me ta imponu. Qashtu, njerët besohet. Njerët besohet, na i besojmë njerë herën e dytë na të zhgënjëm, prapë e votojmë njëtin. Shojmë, prapë e votojmë, prapë fiton qaj. Interesant. Edhe na kemi bu progres, qytetarë tash, a ki po votojnë, s'po votojnë kështu me, po shkojnë po votojnë numrat poshtë, mes, kështu që mirë është. Shenjat e parë e në të mira. Zdi që aton, po si dhe që tjetë. Pyetja e fundit, sepse me folë me ty do 3 ditë, edhe jo në lojnë me të pas pak e veç në anonit. Defekt edhe këj mësësbe. S'ka problem. A i kera pishman që e bu politikanë? Jo, ka shumë arsye që normal unë zhgënjem për disa sjelljeve ose kam kërkesa ndoshta të larta, jam idealist pak, në ato që i thash fillim, synoj ma të mirën edhe pres që njerëzit me kuptu ku kanë vendin, se cili me ulla aty ku i takon, sikur noda, t'junikut këtë në herë, ku s'ka pas nevoj me ju kallëzu njerëzve ku me ullë, po se cili e ka ditë vendin e vetë. Edhe jam zhgënyu disa momente, është normale me u zhgënyu, se ti ku zhgënjesh e ke hetu një defekt. Defektit zhgënjen, tani ti a qëtë rrethin diqysh, tenton me riparua defekt. Raportet njerëzore nuk duhet me qenë defekti këto. Se edhe partit politike, edhe institucionet mahen me njerëz. Veç faktori njeri i vlen, tek e fundit në çdo fushë, në media, këtu te ti, gjithkohë. Nëse njerëzit me njëri tjetër nuk arrijnë me funksionu normalisht, s'mundesh me prit punë të hajrit që del prej një ministri ose një media. Domethënë, nuk jam zhgënjy kështu, me thonë, jam shumë okej që më dha rasti me kontribu, që njerëzit më kanë besu, edhe me aq sa mundem, unë do jem, mendoj, në front. Në çdo vit kam sjell studenta francezë edhe këtë vit, këtë verë, 3 francezë me bo praktikë në Kosovë, 2 muaj, 3 muaj, që me shforcu lidhjet, me pas sa ma shumë të ri nga Franca që kanë përvoja pozitive me neve këtu, me u rikthyer atje, ta bojnë politikanë të ardhmen, e ka një përvojë të mirë rinë e tyne këtu. Më thonë, duhet me qenë një, me tentu me qenë një dobishëm aty ku mundet.
Ishte kënaqësi me dëgju Nezir Kraki, me të pas të shianës, me të gatu. Jam kënaqë shikuesit. Kam hungër shumë unë, po tash. Unë dëshiroj shumë suksese. Nesër mos më hungër, në boja Ramazan. Proteina kam gatu sot. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte imja dhe të falenderoj shumë e të uroj sukses në emisionet tua. Faleminderit shumë, ty do ta mbyllim këtë sezon, ishte kënaqësi me të pas, po unë them që ta mbyllim emisionin bashkë, do të shkojmë në një blok marketingu të fundit për sot. Do të vim këtu bashkë, sepse kam edhe një dhuratë për ty. Jo, po tash kam marrë më shpesh në sezonin tjetër. Marketing, a vjen shikuesi se ndron kanalin? E bukur ke kjo që erdh këto kroki, ha? Besoj që e keni kuptuar që me ndru kanalin është gabim. Kështu që rrini aty edhe pak shiheni. Shikues, rikthiem nga bloku I marketingut, me s'po pras me shku ndete. Unë e du verën shumë, e kipova me rraje. Absolutisht. Edhe gëzima I madh që u kry sezona. Juhu! A e do verën, a e do ndetin? Shumë, unë kam linë në gusht, kështu që jam I verës. Zjarë, shikues. A kemi shku pushime verore, a ki bu naj plan ajo? Tash varet edhe për moment vakive politike, angazhimeve, domethënë jam goxha I në zonën ngushtë. Po ai preferon breakdating francez apo shqiptar? Francez. Ama si jugu që e ka datën, ha çka ndoshta? S'm ka ra me shku shumë në Shqipëni, po mendoj. Sa bre. Po bon 19 vite atje në Francë dhe kur vjen njëri këtu, po mendoj me ardhë në Kosovë, kishe me dhe më shumë me prend, me njerëz, 50 vetë me vetë, në deti shumë është I marrë, kështu që rrinë në Kosovë me ta. Pse të pëlqen breakdating francez? Se fillova me tregu? Se di, do shta për arsye dhe praktike, shkon edhe pak më e organizum, do shta. Edhe pak më, e din çka të prete, nuk je shumë I befasun. Okej. Shikues, knatësi që e kisha Nezir Krakun, knatësi që na keni ndjek tash 4 vite me shijen e anës, knatësi për juve që gjithmonë më shkruni, unë them edhe kritikat janë të mirë së ardhura, ko marrë edhe kritika përveç komplimente, po kritikat na rrisin. Absolutisht. Na hapin syt. Duhet I marrë se njerëz, më thonë kush kritikon, dhe më thonë të ka këshu me vëmendje, ka analizu diçka, ka në ide, Po do njerë ka edhe kritika që ja fusin, se kanë qep, po ato si marrë për bazë, heq, s'ma prishin as ditën. Tash më hija në politikës çka marrin shamje, ashtu ka njerë, po. Vërtet. Po mirë bo. Po. Shikues, Tulipan Flower Shop e gjeni në qendër të Prishtinës, sot me trëndafila të kuq, po e mbyllim sezonën, argërgrupi me pije, duke filluar nga ujë tepelen, langu santal, dhe prapa meje, çka na ka ngel nga argërgrupi. Kemi vend kuqe për ty, nga babuna, apo sangria? Cila për ty? Francez, vend. Cilën të e vlerëson? Jo, ti, ku marrë veshën e? Cilën e pen ti ma shumë? Sangria, po. Nuk një, po Okej. Sangria, spanjole, e prena I frut tash tropikal, pak sangria, edhe alegria, sa rime bukur kjo. Ja, një sangria. Ka sa dush mundësi me kombinu verën, kështu që. Pa tjetër, pse jo? Shikues, Ciao Berton, si gjithnjë, plot 4 vite jemi me Ciao Berton, krejt ju, që vini në Kosovë dhe investoni, mos harroni Made in Kosova. I kemi mbi 300 punëtora, e dindi që 300 familje ushqel nga Ciao Berto. I bash produktet fantastike dhe bravo I qoftë. Dhuratën da këmë zonë. Ha, që ka pyta? Pyta Sylën. Bacin syl. Prej nga jam këta djemë të Ciao Berto, se dhe më tregoj pak për historinë e ty dhe bravo I qoftë. Se unë knasht ako shë sukses, kështu të vërtet këto dhe jo veç hajt punë, po me stil gjithçka dhe me organizim edhe kantinat, me pi kafe, me hongër buk punëtor, dhe më thonë, kretë janë të mendume, kështu që bravo. Me siguri, ka gjasa më ushty çmim edhe ma shumë kur të vijon nëse, po Bojnë diçka për një ti. bibliotek duhet me e blejt. Ani, gjithësisht, super. Edhe një herë, knatësi që të kisha. Faleminderit shumë, nëse ishte ime. Ej, harova, prit se I harova produktet italiane, a? Mitel ko shikohet nga Migrosi, kemi produktet italiane që na kanë shoqëru që disa sezona, edhe shikus, edhe të ftuar, jeni kraqë me produktet e tyre. Kesh t'i dalë, ty haru. Tashëm po pres me I testu. Hajde të shojmë par kuzhinjeri, e kemi krakin shikues. Që njëftoj, kur t'i provoj, Kësme, që aty, në Instagram. Nëse s'vjen keq e postu.
Ishte kënaqësi që të kisha me të vërtet. Faleminderit shumë. Intervista me parë kështu fizikisht me ty, virtualin e kemi pas para 9 viteve që ti ki fol aty monolog me vetveten, po që i ke kënaqë shikust. Edhe sot popullin po e kënaq, ta kam besu votën prap, mos i zhgënjet lutem. Jo, nuk guxoj. Nëse do më zhgënjej më mirë, shkon Paris. Ja, nuk guxoj. Do me pas guxim me dar rrugë dhe me pa njerëzit të ftyrë, edhe me folë me ta, si politikë, si mas politikë. Shikues verë të mbarë, kënaqëni, mos ju hekni diellit, se kemi qenë depresion gjatë dimnit. Edhe jetoni edhe përfitoni nga çdo moment. Bukur kjo. Për njerëzve që ju duhen e i lani. Bravo. Po e marrim sangrin dhe po shkojmë për pim ka një kafe njëra. Pëlqen kafe, jo? S'jam shumë i kafe, po... Ti pije një limonadë. Po, në kafe ose limonadë. Haj, s'ka lidhje. A shkum? Shkum. Shkum.